Zuj, zuj, zuj. O, zuj, o, budall. Po prit për shkë. Po len. He? O, po na shenaj kush, po na shenaj. E gjeta mirë, shtini në xhep, shtini në xhep, shtini në xhep. Shtini në xhep. Gjeta të pare. O, po na shenaj kush e bo mor. Ku ka mujt me kon? Ai bankomati që e nxërsha benzin bre bir? Qane di ka pare, që di pare. A po të kujtohet dhe patika me drita që ti ku pas ble? E, di, alo i kam, po sa di pare, di ka. Të konë që nena, se s'janë konë që të shpia që atje. Po janë marrë, u o bob tash. Pa thua. Zuj, oj zuj, o budall, mos e pja prish pas, pja prish pas syren. Po hem, bre, O hajde. budallic. Halil, po bje borë. Ku mëre? A është borë që kjo e borë dhe aturo? U. Halil bleja që me qëtu pare ta blejun e një. A bese s'ko gojt. Veç më lëma po mjenë, mos të më sheq ai pronori. Po. A po doni pak? Së më pijet ka kolla mu. T'ja lo apet këtë se Po, gjyna. Se gjyna. E shet, bile. Po më e shet, veç e shet ma lirë. Halil, për shka kena dol? Zuj, hajde që kom. Që Halil, për t'i japë qëtu pare? Ani nera të rritë. Më se harra që të kum jo pare. Që të ma njo. Ju, Zuj, që të ma njo, me një herë. Ngëm, Ne. a mund është mu koncentru i herë veç me të kujtu ku ko bankomati që e merr shumë benzin? Hajt, koncentrohu pak. A për bankomat kena ardha? Benzijat janë dole i ljup. Për një me. Po, vallahi. Qozën e Ka. E, Koncentrohu ka mundet me ko bankomati. Me në mirë. Që që ti? Qa ne kena orë? Halil, vish një pyetje, e kam për më bo ma atlet. Ka stacioni i autobusave? Stacioni i autobusave, qanej? Sigurt, ose shikneja? Po stacioni i autobus ka po vjen. Sigur qanej duhet me ko, ka ko autobusa, ko staciona. Qa ne kena ardhë? Jo, kam Në vjerë fakt, a ne kena ardhë, ka jona, Po tani kena kalu Po ç'kelin vijat, kjerët qenë. tani kena kalu vijat asfaltin. Mos e më dilin kena rrugë. Kalu pa vijat, edhe kena hi, Halil, E, qoz! Halil, Ha? që kjo? A thu më që të që kjo Po, është, po, a? që kjo bankomati? Sigurta? Po, që kjo është banka, që tu? Po, po, ke kjo? Qysh pa shkruan që të zuj? Bankokomat. Bankoko... A thu ja kanë shkru keq emnin, Po a? dhe, E pse tabako? T, O, B, A, C, C, O. për shembull, E, tabako? Oja do të më konë e para, tani do të më konë bëja, që me taman A, te bankomat. banka kanë dosh mi shkru. Po dhe, A thu? po. Pa një brehim, së problem të këshyrëm. O më qenë qenë, A? o më qenë qenë. Se di, ajtë provo derën? Halil, Mos e prova derën. Halil, e për shka kena me marrë na këtu pore? Qelë ko ka bankomati. A. Penzijat janë dole, budol. A edhe jam Mos ja gabo ka me dola. prek naj sen Jo, kësaj jo, dhe. me sanin. Halil, a ka dole e penzia jema? Dyjat ishin dole. A me hiun e mrena? Hajde, ndash Po hen, hi ndash pak mos se hen. ftoh. A po nërë tha? Po. Mos gabo me prek naj sen jashtë. Jo, jo, me sanin, E. Halil. Ku e ko më respirin? E çka pi prek qen? Mrena, mrena, që bankomati ku është mrena. Dita. To nga tjeta kush? Jo, pa e thift. A jeni lodh? Më lonë shkojnë në shpi. Qysh jerën? E je mirë? Qysh je? A Se je pi mirë? flet i burrit huj. Ulla pet, vetëm shqoj. Pe ti pse i fole? Po unë jam burr. Po edhe Ti shkon grua, kisha guxosh mi fol. A, se si ke fol, ti Vetëm kur? çiknej. Vetëm çështë rrem. Edhe Mos kreu më çiknej mos gabo mi kqyr se ka ka facer. A u kry. Ane, Hiç mos gabo mi kqyr. ane. Kqyre çipsin. As çipsin je. Tabak. Gishtat e kombëve kqyre që atje. Qështë Po me do të mi mnej. dof qizmat. Dathi. Jo, mos i da se era kombët e nami. Veç pak se i kam dë mos marrëveshje me gruan tem, jaran ty mos intereson, mos më kqyre tushin. Çashtu. Halil jetu më bo shumë një dhun, Që shuj! dhun të kryës, jetu më bo. Dhun të kryes kqyri themrat. Që të themrën, kështu çashtu kqyre themrën. Ne. Pesha, Qa, pishesh tash. po, Çashtu. pak. Jaran çysh je? E je mirë edhe herë. E je gjolla është nështë shpalu edhe është. Halil, veç pak më fal. Fal veç pak. Edhe një pyetje, a me kqyre edhe të kësaj tjetrës? Ktheu brek nena mos mu ba bodall. Ktheu brek nena mos mu ba bodall. Amo po të kallzej syt te poshtë. Më fal, a ban një qëse? Jo, s'ban. Se nuk e orë këtë me hongër. Luk, luk, po dihet për çka na orë. Ti marrëm që tu penzia, tani shkojmë diku se në bank janë më shtrenjtë No, se ne. këtu. Tu. Qyre bre shoq, qito, a mundesh me këqyra më ka dalë qato penzia, i na orë për penzi. I ka i tjeti? A je i këtu i ta? I sherit. I sherit. Ani bash mirë. Unë jam Halili. Se nashta Unë jam kë nuk më gje. Zoja. Ky s'dveti, kërkoj s'dveti. Mu më nje, po. Kejtu më njojnë. Ku po ma ngje grun? Ha? A Kë po s'tha që më ngje. Unë thash po më nje. Një po gjoj sa ja verë, o tjera. Halil, Tësh, për çka ke ushtru karate? Prita në që jokën. Jo, pa e thirr. Veç të mund po. Halili Ani e jashtë. Ani, nëse si burrim the çashtu. Ju, Anita, s'nive. S'ka një ku Sa gjo. s'keni? Ja, Ja. Primu po. Ani. Primu pak. Qyre Aroni jam, unë jam Halili, kjo është gruaja jam Zoja, Zoja. kjo është Tushi, e Vlodi jam. E, mos i prek shkrimsat e huaja. Djalin karatista, Po, karatist, o, teshët i kot karate se kështu s'din më rreja, s'din kur gjë ec. a ke fitu në shirit? Po. Po ja ka hongër mini. Na kena me, që ki brëzuj, që po më lepitesh për mas. Që tash në e parë. Qyre Do shoq? me mos me këqyr. I na orë më ndjerë pensionin, këshyre që atë në emën temin, tani e merr hiqe dorën, hiqe dorën për kompjuteri, hiqe dorën për kompjuteri, hiqe dorën për kompjuteri. Po, që edhe qëto e ki Zoy. Zoj. Ti e kesh gëlla vit emrin tënd qëto? Po, Pse e kesh u gunia me fllamaster? se së më ka pëlqy. Qyre edhe të Zujës. Edhe për mua edhe për Zujë. Mos të pek qen. Takolli burrën, takolli qen i keq. O, ta... Qen! Merë që ta s'ko gojle. Këshyrë që atë so më kanë dolë mu dhe so i kanë dolë Zujës. Hajt lëgërit në që atë. Mu më ka ndolë ma shumë. Sigur se unë e mujin e kalu nuk i ko marrë heq, Halili i ka marrë. 1100 do të më shumë. Ky i ka marrë, unë nuk i ko marrë, Ani e tushi unë i kam babet. halo ma shumë pore, për që ata. Po, këshyri te une do të me dolë pa tjetër me 5 shifra. Po, sigur të Zoja 5 shifra. Çka e ke vesh këto të mushtën që s'po bëhet me vjetë për zotë. A mundesh? Apo ju duhen shumë para, ja? A? Shumë I vesh penzia tona, jo krejt. E, Jo shumë krejt. pore edhe jo një krejt se malbërët bina në kuqet sy. fort. Jo këtë se bina Zotë në jam, ja dhoni malboro, Filip. Po, A? Me veti ato, unë jam konsumatore këtu, unë Për konsumatori ti mërë penzin, ama penzin njeroni jam. Që edhe kam qef me mi dhonë ka 50. po, A din, më do pak ma shumë. unë kam qef të verdha, E pse palloma me që si ngjyre kam qef qyre, që si ngjyre kam qef më konë porët. Që si ngjyre që ki pare Po. për Zojen? Po, pa tjetër duhet që si më konë. Mashallah, so sen. A ma jep një qasi pink? Jo, Pse se se e tjetra? hu, e hu penzionin. Ti Hajt marrë... po qasi, hajt po, Shtrajt kjo. Po bëma, thua, Po, po, shumë e hajt shtrajt. bëma, 70.000, kësi i paska. teta. Ju ke afru njerit huj, zuj, zuj, ju ke afru njerit huj. Më fal. O ti Aran, a do me blesh krepsa? Ua, po do me blesh krepza. Ma keni tollovit këtë më burë. Ja, ja, po do me blesh krepza. Mos i pas këtë cigares, vinë edhe shkrepzat. Merri keq të shkrepza për 5 euro. A punojnë? Po, po, tanat punojnë. Që? Tanat. Kajt punoj, jetë mira janë. Ami 5 euro. Nëse do, oj zuj, oj zuj. Mos e bjen në sy bre se ngat është. Porët kuqe. A po të shkruan që aty so pare kam i marr. Hajt bëma një vest tani, s'ko gojles. Vest, zuj, dhe dje do han ka çak tash vest. Po, A, ka E mërë ti djolë, si mos i pas këtë, mos i pas këtë cigare këty ta kallzoj një vaki që na ka pas bën. Neve. Goje si gjosë. Kish pas shku kjo 8 vet kjo budallica jem, edhe kish pas marrë një forë dohanit. po, E te mjellëm. po. Tha, Halil pi mjellëm, s'kem nevojë më me ble dohan, e kem dohanin tu. E mjellëm jara, na e vaditshëm, i rishëm gati, kur e pishëm, veç tu kesh rishëm. Kur se pishëm, na dhem ke kry. E Edhe ma do- lyp këtë tani me pija pet. Ja lyp valla. ke ma shumë e pishëm, se me sa pa dim pallim dohani jonë, e mi kish pas Pa e mu pore. dikush milicin. Kur erdhën milicia, tha ti, tha i ki, që na ka pas në brezui? Ti tha ki robit, ma runë në shpe. Po polici. Robi. Cigare happy, ja? Qa si cigare happy, tha ishin atu. Po i kina pas mojt me zujën, ka A dim 6 si muaj. Linda që që ka atë kongën Happy, jam dashni, perfekt Unë jam tuni, happy Unë jetoj, si që mendur Halilin E da Miro, apo na jep që të pore se s'kim ku ma shumë me ne kjaronia. Mu po vjen keq deri tash ju ngova unë ama keni ardhur vend gabum. Këtu tabako për cigare. Nuk është bankomat për me marr para. Ani gati qashtu? A po që që boni sa mirë Po të ka lidhë. ritmin, Tha, këtu është tabaku për cigare, tha nuk është bankomat për me nxjerr. Pore, Bravo, a reperi jam? Edhe po më dukesh me që t'farë... Qenë qëtu, pijame. Me qëtu pijame në kry, po më dukesh si reper. Që si pijame tushi, i ko që të deshi. Pa e më moja A jeni, o s'po, o, o, njëjta e keni, o bi. O e di, o e O, di. nalo për deshi, veç pak se se more. A, lila i budolla që E. s'ti dish djallin. Budolla. Ani de. Bankomatin e kini ma nalt. O ti. Po, ore, nej, që të na pidojnë, aty, Tabak, po mundohesh me na mashtru. Ju e kishit shkru keq. Keq Merr me na në keni mu shkru. se nuk po dishi shkrim e lexim. Kallzoj zoj që do të më shkru. Tabako, ju po te banka. Qa është e shkruni? I veç ja ndryshoni një 3-4 shkronja emrin, ja qitni B, B O, ja qitni tani T O, jo pre T, No, T. lese. Tash pa e pos pe di, amo çashtu do me thonë se keq je tu e shkru. Po po, veç këtu veç cigare shitet. Që është dhe me thonë e kena huqa? Ja keni huq edhe fort. E, për çto shkrep sa po, po ne. E pse Po, s'pa na ku morë kallzë të burr shkrim me aty? vakti. Po, i vum Pe shtëpi i ka marrë kë. Po, na, unë një me se arru të me të kallzuna, kena biznesin me... me Po na kena tabako cigare. tonën. Po, Je, jem të e po. E na na punojna me tabako Po. që so se so po, që një... Pe kur e kena mjell fare Po, me dohanin. po. I kena majt ka 6 muaj, pa Bër- ditë, pa kurgjo, se di mas pse na kon, po tabako kena na. Po, Kështu kokit hepi. më kanë pas Edhe që thonë- si biznesi kum nis me qelë një Kej herë më. prind, e, e, a katunit vishin të unë e ma bëshin, oj të zoj budallic, qysh djalli tem pjep bori. Thash pasha zotin, Ja, thash vallai, nuk bori, i kum kujt si jo kena. bori, thash pos lëpve. Lëpve, Thash po. lëpve po bori, I ju kam lëp. unë një dy dy Qysh e pa të emni ti? Halil. Halil. Pa të orë njëri një këtu, pa ti mrena, më thaj ke mu, tha, a ka bë autobus tu që shkon për pej? Thash po. Edhe hypi këtu në autobus. Edhe pi thot shoferit, a mush me mlon në Prishtinë? Shoferi pi thot, po na në pej be kemi me shku, o ti shko ku dush mu lem në Prishtinë. Edhe ju jeni të ja bë qashtu, në tabako show jeni të lyp te bank. E pa se bash tet, ka sa me lëmë bankën private. A po thu tash zoja më shku për pej, unë mu nal në Prishtinë. Po. A ja po zoj këtë kjo ka tjetër mesele. Baba hecum, A? a hecum. Që më falni veç pak që pju ndërhy, që edhe që të pinkin tjetër që të bëj mam. Unë po të po të vjen mos. Jo, s'kam pare vëllai. Be, be ma ti mu. Ku ta marrish pensionin? Ani ana i këto kartela tona se ti mundesh me na lëshu. Qyre, Veç që qyre ka pak tam. vesti. Ali. Unë po të kallzoj kam me shku. Tu pas kanë harxhit vestat. Po. E marrin tash. E merren ai vest. Po. Shkrepsa ta bilosh. Jo 5 euro ndash për Jo, shkrepsa. ku ti marrish pensionet, mi bish 5 euro. Ani u krish. Se na më ti puti 5 euro, unë i A, kuptoj. A ja shit? Harrova, unë e Pa kam ti, me ana i 5 euro. Ku i Hajde, ke ku të aty? vish? Je, je, 5 euro, 5 euro mirë. Ku të vish, ku të shes në i shkreps? Se tash alo pa i shit. A me përqindje po ki qef me i? përqindje, U kry. përqindje. Hajde zuj. Zuj. Hajde zuj. Çka ka shkruar, për shkak shkruar për një unë? Po. Oh, kuzer, plok. Çka ka shkruar po? Veç pak se të dalë në dritë. Zoja 0443 Kalmi. I ku kraj budallës? Kuna, kuna kalmi. Kuna, kuna kalmi. Jashtë! Po, na jo. Jashtë, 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 Jas kale. jashtë, jashtë. Budallica e keqe. Jo, pa, thirr. E ku, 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 ku më shkon? Ku më ti jetë shku? Po ti ku më po? Ma kesa ka tu kryt. Ta sa ka të kryt e veshit. Thej, budallic, të mbryti keq. Zhurgofsh. Ah! Ah! Merri që të syza. Ah! Jo, pa thirr. Ha ha ha, bos jam. Bos pro. Pa budalle. Po vëjtë ti marrë po. I qeltë është e kum lëmë, mo, zëj, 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 kuku, se budall? Ka, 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 ndrësh, ndrësh. Oj, jo, mo, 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 nëse nuk, nuk, nuk është etike. Oj, oj, zëj, nuk është etike, zëj. Nuk kisha thonë, zëj, me bo gjesët me nguku. Halil, a po ta merr menja që po ma merr menja mu? Ha, budall? Mo, zëj, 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 nuk është etike, zëj, zëj. Kuku, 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 kuku. Dan! O, o, bud, o, bud, o, budall, zëj, mo, zëj, ikë. Çfarë budallice motorin na ka marrë, ja na thirrë policia. Mm.